Më shumë takim për të njohë bashkë dhe për të diskutu në lidhje me atë që Agustini e tha paka shumë, një bashkëpunim të ri që ne kemi kriju tashmë me klubin e futbollit Bestidhja, ku bashkia është pal në financim dhe sigurisht për hir të kësaj, edhe për hir të asaj që qyteti pret shumë nga futbolli, sepse Lezhë ka pas një traditë në futboll, nuk është se vjen nga hiqi. Për shembujt e futbollistit lezhjan ju i dini tashmë, që janë aq të paharrueshëm si Fanerama, për shembull, që ka qenë një simbol i gjithë, po edhe gjithë tjerë, pasin Piqi, Lizi, Hoxha, gjithë ka qenë një plejadë të tërë futbollistë, s'po e përmend gjithë. Po që kanë bërë këtë stadium që tjetë gjithmonë plot dhe tjetë me shumë shpresë, se futbolli i jep qytetit energji, i jep diçka që i mungon, dhe askush nga sportet, më shumë se futbolli, nuk mund të apërqoje këtë lloj energjie. Sot ne jemi në një diskutim përveç financimit që kemi dhënë edhe për një projekt i cili nuk du të vazhdoj sot dhe të ndaloj nesër, për një projekt i cili me një afat që mund të themi për 2-3 vjetë ne du të dalim në Super League, pa tjetë njerë që ty bashkia me mund në lojë e të rrim këshu dhe bëjmë sikur jemi të lujt e ajtë se bëm ndeshje, kjo nuk është asë në filozofinë dhe asë në ambicit tonë. Arroja. Dhe për t'ju bo didur se si i zhvillojmë ne ambicit, shif një ekipin e basketbolit meshkull. Që ne e morëm, e bëm dhe sot jemi kokë në kokë me vendyt me të utëm. Për një vit. E para, gjithë futbolistët që janë këtu duhet ta ndjenë peshën e përgjegjësisë që kanë për bluzën që mbajnë. Edhe detyrimin që kanë para komunitetit lezhjan për të dhënë më të mirën në fushën e lojës. Aspektet teknike unë nuk kam drejt me diskutu, si janë çështje e trajneri, çështje e kështu stafi, dhe unë nuk hyn këtë lojë, por nëse ekipi do vazhdoj fazën e dytë të ecë dhe do rritet, ne normalisht do shikojmë mënyra tjera financimi që ekipi të furnizohet her pas here dhe të jetë gjithmonë në ngjitje. Në ngjitje, jo në rënje. Jam t'ju thonë këtë që të bëni optimistë, nuk kemi ardhur me bëni takim me u pa dhe me ik, po kemi ardhur me u thonë që ky takim është piknisja e një historie të re me futbollin Lezhë. Historie të re dhe dhafsh zoti inshallah zbohem tifoz si me basketbollin, se me basketbollin më ka ikë ajo qerja, më kanë bërë të marrë komplet. Dhe nëse u bëhem unë pastaj vi këtu një herë stadium, dy herë e tre herë atje, ta dini se unë du me fitu. Pikë.